Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Tregu i pasurive të patundshme ka pësuar dinamikat forta, çmimet e shitjes apartamenteve janë rritur veçanërisht në zonat e preferuara, ndërsa në periferi qytetarët kërkojnë të shesin apartamentet e tyre, por kërkesa mbetet e dobët, pavarësisht se çmimet janë të ulta dhe më të leverdisshme. Tregu i pasurive të patundshme pritet që të pësojë ndryshime të forta edhe gjatë këtij viti, veçanërisht pas miratimit të planit të ri urbanistik nga Këshilli Bashkiak i Tiranës. Por cilat do të jenë këto ndryshime, si do të jetë curia e çmimeve, por dhe qerave të banesave apo edhe ambienteve të biznesit në kryeqytet, ndjekim materialin e rikthehemi të flasim në studio. Një shqiptar i kushton më shtrenjtë blerja e apartamentit se sa një qytetari tjetër në rajon apo në Evropë. Një apartament në Tiranë mund të kushtojë mesatarisht 70 deri në 100.000 euro, ndërsa në Milano dhe Paris edhe 300 deri në 500.000 euro. Por kur vjen puna për të llogarituar aftësinë blerëse të qytetarëve përkatës, kryeqyteti shqiptar rezulton më i shtrenjtë. Një indeks i portalit numbeo.com rendit 269 qytete në botë, sipas raportit të çmimit mbi të ardhurat, që është treguesi më i mirë për të matur përballueshmërinë për blerjen e një apartamenti. Sa më ulët ky indeks, aq më mirë është. Tirana gjendet në vendin e 235, duke u renditur mes qyteteve ku është më e vështirë për të blerë një shtëpi me të ardhurat e disponueshme. Parisi në Francë dhe Milano në Itali renditen përkatësisht në vendet 231 dhe 232. Edhe më i lirë është New Yorku, që gjendet në vendin e 194. Janë rritur çmimet apo kemi pak para? Duket se janë të dyja. Ndërtuesit shpjegojnë se tregu ka pësuar dinamika të forta, ku mungesa e lejeve të ndërtimit i ka bërë më të shtrenjta banesat në zonat e preferuara. Duke qenë se sasia e apartamenteve që është në treg është e vogël, po flasim në zonat brenda Tiranës, natyrisht kërkesa është më e lartë se sa sasia e apartamenteve dhe kjo ka është reflektuar te çmimet. Në shumë zona çmimi ka arritur atë që HPR mund ta suportojë tregu. Pra, nëse çmimet kanë shkuar 2.000 euro deri në 3.000 euro në zonat qendrore, në zonat e preferuar, nuk e besoj se do të ketë më rritje çmimesh. Në periferi kurba ndryshon. Apartamente në shitje ka shumë, por kërkohen pak. Në zonat periferike, kërkesa është për apartamente që t'i kenë gjitha kushtet. Në ato zona ka probleme përsa i përket kushtet e gjitha dhe ka një kërkesë më të vogël në krahasim me sasinë e apartamenteve që janë në treg. Ndërtuesit shpresojnë në një gjallërim të tregut të banesave pas miratimit të planit të ri urbanistik të kryeqytetit, në të cilin është parashikuar edhe ndërtimi disa kullave të larta në qendër të Tiranës. Duke u dhënë leje, se dëgjojmë që do jepen kulla 30 katëshe, 20 katëshe, duke u dhënë këto leje dhe duke u futur një sasi e madhe apartamente në treg, unë mendoj që çmimi do ngelet stabil ose do ketë një rënje shumë të lehtë. Me miratimin e planit rregullues, nëse do të jepen ato që mendojnë, atëherë mundet të kemi një lloj rënje ose një lloj çmimi konstant në zonat qendrore, kurse në periferia, si rezultat i rritjes taksës dhe i rritjes cilësisë, ndoshta mund të ketë një rritje të lehtë. Sektori ndërtimit nuk ka dalë ende nga faza e vështirë, ku është zhytur tashmë prej disa vitesh. Problem nuk ka qenë vetëm mungesa e lejeve të ndërtimit, pas moratoriumit 3 vjeçar të qeverisë, por edhe niveli ulët i investimeve publike. Sektori i ndërtimit banesave as 20%, 20% që nuk shkon më tepër. Kurse pastaj nëse flasim si industri komplet, dhe të llogarisim sa i ka kapacitetet, diku te 50-60%. Nuk është në kapacitetin e plot. Ndërtuesit shpresojnë tek plani rregullues i Tiranës dhe tek projekti i fundit i qeverisë, 1 miliard euro për ndërtimin e rrugëve dhe shkollave. Kjo industri akoma është në stagnacion, edhe si rezultat i mungesës së dhe investimeve publike. Shpresojmë që me planin e ri rregullues të ketë një zhvillim të këtij sistemi, pra, sepse janë shumë ndërtues të cilët kanë bërë gati letrat ose presin që të miratohet plani dhe të aplikojnë për leje, dhe kjo do të bëjë që të ketë një lloj rritje të ndërtimit. Plus, mendojmë se dhe ky program që thotë qeveria që programi 1 bilion ose 1 miliard të japi atë impaktin e vet në industrinë e ndërtimit. Vëzhgimet në tregun e banesave tregojnë për disbalanca të forta të çmimeve me zonave të preferuara, si ish bloku, ku çmimet arrin nga 2 deri në 3.000 euro për metër katror, me periferit, ku çmimet zbresin deri në 450 euro për metër katror. Një hendek i fortë që dëshmon qartë për fuqinë blerëse dhe polarizimin e të skajshëm ekonomik të Shqipërisë. Jam në studio me Estela Ziu, agente imobiliare. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta, Aurora.
Na kanë klasifikuar në kryeqytetet më të shtrenjta, por kjo në raport me fuqinë blerëse. E konstatoni ju këtë? Ka pasur rritje të vazhdueshme gati të papërballueshme për buxhetet e familjeve shqiptare në këto vite, për sa i përket apartamenteve që duan të blejmë? Për sa i përket tregut të shitblerjeve, është e vërtet në fakt që neve jemi klasifikuar më të shtrenjtë, jo se jemi më të shtrenjtët në nivelet e çmimeve për metër katror, marrim kryesisht si shembull Tiranën, që të bijem dakord me sepse bëhet dhe krahasimi me kryeqytetet. Pasi edhe sigurisht tregu i transaksioneve mendohet që 80% ndodh në Tiranë, 1/3 e popullsisë është e përqendruar këtu, kështu që nuk mund të krahasoni me qytetet tjera tregu në rang Republike ose Shqipërie. Sigurisht që ne jemi të shtrenjtë për raport, le themi të ardhurave që kemi, duke marrë një mesatare të tyre në raport me shtetet e tjera europiane, qoftë edhe me këto që kemi fqinj, apo me të Evropës lindore. Megjithatë, Tirana çmimet kanë ardhur në rritje, këto vitet e fundit dhe si ka hyrë 2017. Ne kemi thënë disa herë, nuk është se ka ndonjë ndryshim të ndjeshëm nga 2016 në 2017 për sa i përket tendencës së çmimeve, mendohet që ato vazhdimisht le themi do të ruajnë këtë nivelin drejt rritjes, pavarësisht se nuk ka le themi një masë apo një përqindje të përcaktuar se sa është niveli i rritjes, por një gjë është e sigurt që ato nuk do të bien. Të paktën nga të dhënat dhe nga ecuria që shohim ne e kërkesës dhe ofertave që janë në treg. Edhe pse për hir të së vërtetës, oferta vazhdon që të mbetet e lartë këtu në Tiranë. Atëherë, ne kemi bërë një vëzhgim edhe nga të dhënat e agjensive imobiliare. Në zonat periferike, kemi marrë vetëm freskun dhe Ysberishtin në Tiranë, por normalisht referohemi edhe pjesës tjetër të periferisë. 450 deri në 650 euro për metër katror. Ka pasur rritje? Konstatohet rritje të paktën në 2 vitet e fundit në këtë zona? Më shumë se 650 do të ishte shumë. Megjithëse ka edhe ndonjë ofertë që prezantohet në 700 euro në zonën e parë ose në vijën e parë të Unazës së re, le të themi. Qofse më para mund të gjeje para 2 vjetësh edhe 360-380 euro kur ishin në ndërtim dhe pa hipotek, le themi që 450 është një minimum që mund të gjesh, le themi çmim, 450 euro për metër katror është një minimum që mund të gjesh çmim në zonën dhe mos KMY Ysberish, sepse sa më afër kufirit Unazës së re, rrugës kryesore që afrohen, çmimet sigurisht janë më të larta. Ka kërkesë për këtë zonë, sepse të paktën nga ju që ne kemi kuptuar nga vëzhgimi në treg është që ka shumë qytetarë që duan të shesin, edhe përfaqësuesi i shoqatës ndërtuesve, zoti Arben Dervishi, na i konfirmoi këtë gjë, ndërkohë që nuk preferohet shumë të blihet në këtë zonë. Unë nuk ditë them se sa preferohet apo jo në aspektin emocional. Ditë them që është një nga zonat që ka më shumë kërkesa. Nëse marrim një proporcion për shumë të kërkesave që vinë në zyrën time, le të themi që pjesa më e madhe në raport sigurisht drejtohet drejt kësaj zone, për arsye dhe faktit që ne tham që është një zonë që lejon që le themi të blihen shtëpi brenda buxhetit, që ka një familje, le themi mesatare ose pak në nivelin mesatar shqiptar, se tani niveli mesatar tek ne nuk ka kufi dhe nuk ekziston. Është polarizim në fakt, shumë i skajshëm. Në zonat periferike preferohen apartamentet të mëdha apo apartamentet vogla? Cila është tendenca për këtë lloj zonash? Le themi që ka ikur tendenca apartamenteve shumë të mëdha, sigurisht që dhe ato ka kërkesë për ato, por nuk është një kërkesë e madhe. Pretendohet, mundësisht kur thonë, dua një apartament 2+1, 80 metra katror, thuajse përcakton, do të thënë blerësi metrat katror, nuk përcaktojnë më buxhetin, po duke ditur edhe blerësit pak a shumë se ku shkon niveli i çmimeve, me mendjen e tyre bën një llogaritë thonë 80 metra katror. Në fakt, në ndërtimet e reja, të paktën të deri para pak viteve, rrallë gjenë shtëpi 2+1, apartamente 2+1 që të kenë 80 metra katror. Madje 1+1, si pas tipologjisë që ne përdorim, shkojnë diku të 70, në njërë 80, në 67 metra katror, kështu që... Janë ndërtuesi që duhet të bëjnë, le themi, më fleksibël në bazë besoj se kjo ka ndodhur në projekteve të reja që duhet të bëjnë. Liçeni porcelan, 700 deri në 1000 euro metri katror. Ka pasur rritje në këtë zonë dhe si paraqitet kërkesa? Ka pasur, liçeni dhe porcelani ofrojnë 2 tipologji të ndryshme jetese, por le të themi që është mirë që klasifikohen në të njëjtën zonë për sa i përket një lloj niveli çmimi. Le të themi që 1000 euro nuk është se ka arrit në porcelan, arrin më shumë te liçeni. Megjithëse arritur çmimet dhe ka ndërtime dhe komplekse cilësore që janë bërë në zonën e porcelanit, duke u ngjit mbi xhamllikun, siç i themi. Kurse liçeni ka goxha kërkesë, por edhe aty jo të gjitha janë cilësore, sigurisht ato që janë më cilësore kanë një çmim, madje ndonjëherë nuk është një tendencë
për të marrë si referim, po arrin dhe 1.500 euro për metër katror, kush ofron pamjen, apo le themi kush ka një ndërtim sipas normave të JUS për izolimin, kompleks më bashkohor, le themi, që ofron gjitha shërbimet. Zogu i zi Don Bosco 800 deri në 1.100 euro metër katror, ndërsa para shumë vitesh këto zona nuk preferoheshin, duke se tashmë janë bërë për shkak të urbanizimit ndoshta të preferuara? Këtë do thoja pikërisht, është dhe një nga efektet që ndoshta mund të sjellë dhe plani riurbanistik, sigurisht që ku ka zhvillim apo një infrastrukturë tek e cila po investohet më shumë, kemi edhe rritje të çmimeve, pasi sjell gjallërimin. Kjo ka ndodhur pikërisht edhe me zogun e zi, pas ndërtimit të një qendre të madhe tregtare aty, le të themi që është rigjallëruar si zonë, është rikthyer edhe një herë dhe madje aty tek këto ndërtime të reja çmimet arrin deri 1.300 euro. Por në përgjithësi, domethënë në Don Bosco janë 1.000, 1.100, 800 që është një start, le të themi, për atë zonë. Qendër Muslim Shyri 1.200, 1.700 euro metri katror. Futemi në zonat e preferuara, normalisht dhe çmimet e kripura. Çfarë preferohet në këto zona? Apartamentet të mëdha, të cilat mund të shërbejnë dhe për zyra, dhe që blien, le të themi, nga kompani për të vendosur aty për shumë kohë, apo janë kryesisht apartamente banimi më të vogla, por që mjafton të jesh në këtë zonë? Të vogla nuk është se ka shumë në këtë zonë, përveç një ndërtimi të ri që është bërë dhe kap çmimin 1.700 euro për metër katror, shumë pranë qendrës së Tiranës, por le të themi që ka ikur kjo tendenca e blerjes së apartamenteve për zyra, pasi ka një super ofertë, le të themi për zyra, për qendra që ofrojnë ambiente zyrash. Preferohet qera, nuk blien më ambientet, për biznes edhe për... ose kryen në formë investimin jo në pallate që janë për banim, madje edhe kërkesat që vjen për zyrat me qira. Shumica i duan në për ambiente që nuk kanë lidhje shumë, nuk të lidhin shumë me banimin. Duhet jetë një tipologji e zakonisht zona industriale, jo zona, le të themi, komunitare, kryesisht të banuar. Le të jenë dhe komunitare, po ndërtesa të ketë edhe një lloj karakteri komercial, jo rezidencial. Ish bloku 2.000, 3.000 euro metri katror. Blihet akoma? Po ja që blihet sigurisht që nuk ka shumë me këtë nivel çmimi, po kemi parasysh zonën pas piramidës dhe zona që afrohet liçenit, madje aty ka dhe raste që prezantohen me ofertë pavarësisht sa mbyllen 3.500 euro për metër katror. Por janë ndërtime të reja, të vogla, nuk është se ka shumë mundësi që aty të ndërtohet më, ato që janë të ndërtuara së fundmi janë shumë cilësore, paktën sipas i përgjigjen, le të themi, në një farë mënyre edhe çmimit. I përgjigjen edhe çmimit, edhe ka dhe diçka të tillë. Domethënë këto janë vende sigurisht që raporti i qeras rritet në raport edhe me çmimin për metër katror. Për qerat po mbetemi te çmimet. Mire, kush nga këto zona është më preferuara? Le të themi që të gjitha, sipas kërkesës. Sipas buxhetit, por që vjen për periferin, liçeni ka goxha kërkesë në fakt. Zogu zi dhe Don Bosco ka kërkesë, por më shumë do ta vija theksin tek qiraja dhe qendra dhe Muslim Shyri është ajo që i përket një buxheti që është diku tek 100.000 euro deri në 150.000 euro. Le themi kësaj fashe, i përket kësaj fashe që duan të blejnë për bler apartamente. Miratimi i planit të riurbanistik nga Këshilli Bashkiak në fund të dhjetorit 2016. Parashikon në të në qendër kulla të larta deri tek 30 kate, pak nga sa është bërë publike. Do ndikoj kjo në tregun e pasurive të patundshme? Tani jam pak të frikshme, sa të është numri kateve, frikshme në fakt janë dhe parashikimet, ndoshta flas sigurisht në thonjza, nëse do t'ja lejoja vetes të lloj hiperbolizimit të numrit të kateve për çka do të ofrojnë. Po pritet të ketë duke pasur kërkesa në Tiranë nuk e di se sa do t'i përshtatet shumë numrit të shtuar të ofertës objekteve komerciale. Pra, ju mendoni se më tepër do ndikojë te pjesa e kompanive që duan për ambient biznesi se sa në tregun e banesave, le të themi. Nuk e di nëse është bërë një studim i qartë se cila është kërkesa reale në fakt. Nuk jam në dieni të kësaj, por nuk pret që të ketë... Me sa kam biseduar unë edhe me kolegë të mit që e njohim terrenin dhe e shohim për herë,
Nuk e dim se sa i do t'i përgjigjet në fakt në mënyrë të drejtë kërkesës dhe dëgjuam edhe ofertës. nga inserti që prisnin që të ketë një gjallërim le themi të tregut. Për banim po, po mos pretendoj që shumica e popullsisë me ato që ne folëm të mund të blejnë një apartament, nuk ko marrin as dyshin as treshin, po të paktën 2500 euro metri katror. Që do të merrim një mesatare 2+1 100 metra katror, është një apartament që kushton 250.000 euro katror ose çerek milioni euro. Që nuk i kalet. Sa është kapaciteti për ta mbuluar, qoftë edhe me kredi këtë lloj apartamenti. Kjo është një pikë pyetje, në fakt, për gjithë ne. Qeratë, grafiku numër 2 regjia, si janë paraqitur, ka pasur tendencë në rritje të qerave, le të themi gjatë 2016 dhe fillimit të këtij viti? Le të themi që Tirana si kryeqytet ofron shumë dinamik në kërkesën e qerave. Ka shumë kërkesë për qera, pak gjen apartamente të mira, sidomos nuk është edhe ky koncepti qera si biznes. Okej, kanë atë që kanë pronën, duan ta japin, po mirëmbajtja, rinovimi nuk janë ende në një koncept që futen tek investimi i qera si biznes. Kërkojmë më shumë qera për të banuar, pra qytetarët po përzjedhin ndoshta edhe për shkak të mungesës financiare që të mos ngurcojnë kursimet e tyre në apartamente dhe preferojnë të jetojnë me qera, apo qerat preferohen më tepër për biznes, le të themi. Jo, janë shtuar kur flas për qerat, në fakt kisha parasysh më shumë shtimin e kërkesës për banim, për qera, për shtëpi banimi. Le të themi që në rrethin e qendrës deri në zonën e tretë është shumë vështirë të gjesh shtëpi të mira nën 300 euro, se madje çmimet është çudi dhe nëse i dëgjoj me lek tashmë në tregun e pasurive të patundshme. Në fakt i kemi vëzhgimet që kemi bërë në tregun e qerave, fresku izberishti, pra zonat periferike variojnë nga 100 deri në 200 euro qerat. Në muaj, sigurisht. Liqeni porcelani 300 deri në 400 euro në muaj, zogu i zi Don Bosco 300 deri në 500 euro në muaj, pasaj qendër Myslimshyri sërish në letemi në zonë të nxehtë 400 deri në 700 euro, ish bloku 500 deri në 1500 euro. Këto sigurisht duke marrë një mesatare të apartamentit tipologji 2+1, një mesatare që kërkohet. Por edhe tek liqeni tani është vështirë për shkak që të gjesh një apartament nën 250 euro që të jetë 1+1. Flasim gjithmonë për hyrje të mobiluara. Kërkojnë për qerat preferojnë më shumë të mobiluara? Të mobiluara, sigurisht, të mobiluara, se nuk është, le themi që sidomos nga shtetasit shqiptar, se nga tuaj ka pas gjithmonë në fakt kërkesë, rishtazi së fundmi, këto vitet e fundit është bërë qiraja një tendencë, kjo sigurisht lidhet me pamundësinë e blerjes, apo për të gjetur, le themi, atë idealen që kërkon. Dhe duke qenë se rishtazi është futur, preferojnë më mirë të gjejnë të mobiluar, kurse kemi vënë një kërkesë, për shumë të çifte treja që mund të kenë disa vjetë që kanë shtëpi me qira, kanë plaçkat e tyre, mobiljet e tyre, dhe preferojnë që të gjejnë shtëpi bosh. Domethënë do të kthehet dhe kjo tendenca e bosh. Sigurisht janë më lirë shtëpit bosh. Qerat janë preferueshme, le të themi, për apartamentet vogla, apo këtu ndryshon pastaj tendenca krahasuar me kurasin kur ti do ta blesh? Ndryshon, sigurisht. Nuk është se metrat katror luajnë një rol shumë të madh ose vendimtar, nuk janë aq përcaktues në fakt sa në tregun e blerjeve në raport me këtë të qiras. Po sigurisht preferojnë, zakonisht më e preferuara është 2+1 si tipologji. Bëjmë pazar shqiptarët kur vjen puna për të bler apo edhe për qerat? Që nga fjala pazar, që ka përshtypjen e kemi trashëguar nga turqit, edhe që na bën është pjesë e mentalitetit tonë. Edhe sikur të jetë një shtëpi super oferte, erdhur në treg me çmimin më të ulët të mundshëm. Prap nëse nuk do ta ulin sadopak, nuk do të nuk quhet, nuk e blejnë. Nuk bëhet. Nuk e blejnë. Zonja Ziu, të falenderoj që ishe në Para e Pasuri. Faleminderit Aurora, ishte kënaqësi. Dashur miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Ne do të shihemi sërish ditën e premte në orën 15 në ekranin e Ora News në rubrikën tonë Para e Pasuri.